Ka momente decizive në jetën e një njeriu, në jetën e një artisti që të ndryshojnë disi, për shumë mund të jetë një sëmundje ose një aksident? Atë e kam pas këtë dytin. Po, mekanizmi i nuk ka shtë. Jo, nuk ka marrë. Ju referova si ngjarjeve për të ndalur. Po që në rastin e djegur se kam njoftat djalin që ka djegje, mallim te Zoti më janë mosh syt me lot se është fatkeqësi e madhe trom pam pam me djeg njëri ashtu. Unë kam dek ashtu në Amerikë, fix në Amerikë. Në aksident. Natën e shënkollit kam shku me ble fruta, policia të njek një që mërën, në atë makinë kështë e kënë undercover edhe një i policisë federale mërën, ata këshin pas madhin mërën, a i nuk mujti me e majtë duke, që unë shë kam pavë, shkur kam hapë sytë në spital. Fati me kënë shavërleti i madhi jemi, unë të hecë kështu, a i doli për e se kështë e majtë në line, edhe i kara fati mas me kënë një lillu, një kara makinës, aja ka kënë 4x4 e madhe, po i kara për midis. Vështë kur kam pa vetin në salë të operacionit, ka thonë, doktoresha, kam hapë sytë. Si puna shqiptarit, a din, pëse në aksident, që ndorin për të faljera, kam për të folin, a jo. Të ke eftu marë shtansë, a kam sahatin, më ne i thëmë, doktoresha, për fat, ishte shqiptare. Vërtet? Po ishte me origin prej Kosovë dhe i grush. Pa që asgane, si me kërë ata boksi, një e shkelqyër drejtoresha e traumës. Thëmë, ku i kam me ra, se edhe mi ra, ku i dhëtë me... Jo, jo, shik i ra, se e kishtë marrë sateliti, kërët, atë... Të ka në ranë? Ke e dek 35 minuta, tha. Po që ke e thëjë qafen, këtë e di, që e dinë marrë, tha. Kam di i grunë, sa erë të tharë, kërë dhe hajtë, thështë që... Mirë, pa kishe pas disa të pra, thëjë krytë. Tri bëri, klavikullet edhe hapë kryt i tu. Kena pas frikë, mas kene pas gja me tru, tha. Se për kolonët, në salë, i kena bëa të atë bërdi me borja si me qilëcë. Vërtet? Për kryt fëmive, si me qilëcë, bëjë si me qilëcë drita, në sekunda. Bile se harroj kur, te pa të bëjë me qesh, më thot, ti kena gudi, edhe këtë te pa të gudi, si më përsket, rrën pa marek, se më kishin marrë letër, dhe aty kur të marrën letër, dhe lëllë, thili, lëmë, a i moshën, identifikohesh në sekunda, edhe kur delë shket, nuk është të nejësën ke me harru, unë i thëmë me harru, pa. Në këtë jetë resh me flët me teka, se ti binë, thëmë dili tokë, si a qifi mu i si zipa, i biri që i lesë gjokës, më thotë, ikë se ke i marë. Dhe kam nejët 4 ditë, në spital që kam mujtë me nejët ma, do shë mu që, duke të më këshin bë, më këshin bë, hapat mira, zotëm që, si me thonë, adrenalinën aty ku duhet, u në mrapa pasha më ka një miljumë, edhe i hapun kretë të i mrapa, ja i hapun, kja baj, i hapun kodë dha, se ata ka një... Do shë me shku me nërë jush në baj, vete me dhe qohë, bëjnë, të u që u kështë të këci, u në pasha më dalë të i kretë, si në kohë, si në karnevalet kohë, kur aty më thotë gruja ta kam pa shpinën së ndërë, si me të parrahën baseball. I kam i 4 ditë, kam shku në shpi, kanë ardhë këshnelat, i kam thënë, a këri bleve në qëfarë venet, marë më thotë, limonade ke e bëllë, i thamë me më përru venen, në mase pisha i shisha ven, atëherë këri me më qërë në spital, ishte si macaj, mas një ditët, ja mulle kam shkru, një talë me bend të maltu, kam shkru, për mu është një nërë majat, kam pasi partnere shumë simpatike këtë linin aty, me te ka dali diqa jashtë zakonshme, aty kam shkru në Notre Dame.